nderuar drejtues të policisë shtetit. Ka një kod etik ka hershëm tani më, por fat keq të pasbatuar deri tani, që thotë se drejtuesit e policisë së shtetit nuk mund të ulen në për kafe restorante, as gjatë pune, as pas pune, përveç se për arsye familjare apo arsye të tjera për të cilat kanë vënë më parë në djeni e prorët. Por jo vetëm kështu nuk ndodh, por ndodh fatkeqësisht që dhe drejtore shefa komisariatës jo vetëm të frekuentojnë lokale ditën e natën, por edhe të kenë kontaktet papërshtatshme në mjediset e tyre, ku deri dhe u përcjellin kriminelëve informacione sensitive të punës dhe të aksioneve policore. Natyrisht edhe rrugë tjera, po kjo rrugë që po them është përveç se po aq skandaloze sa tjerat, edhe një karshillik poshtërues për gjakun e dëshmorëve të policisë shtetit dhe për çdo qytetar të Republikës Shqipërisë. Përveç se është dhe shembulli më i keq dhe më demotivues për punojësit e policisë shtetit në varësinë e drejtorëve, shefave të këtij profili kaq të ulët moral. Brenda 10 ditësh nga sot, kodi etik i drejtuesve dhe punojësve të policisë shtetit do t'i lexohet çdo efektivi të policisë. Dhe do të vendoset në kornizë në çdo hyrje drejtorie dhe komisariati në Shqipëri, në hyrje. Kodi etik. Revolucioni digital në policinë e shtetit do duhet qohet përpara me një ritëm dhe efikasitet shumë më të lartë se deri tani. Komisariati digital duhet marrë një peshë dhe rëndësi të dorës parë. Ai aplikacion duhet jetë porta e hapur 24 orë në 7 ditë javës ku çdo qytetar jo vetëm mund të hyjë nga çdo smartphone apo kompjuter, por të marrë përgjigjet shpejt. Jo vetëm me fjalë në të gjitha rastet, por edhe me vepra në çdo rast që ankesa është e drejtë. Në kohën kur qeveria po punon për të futur inteligjencën artificiale në platformën e-Albania, në procesin e integrimit evropian, në procesin e tenderimeve publike dhe të tjerë sektor, dhe kur dikastere të ndryshme kanë bërë kapërcime të mëdha në rrugën e revolucionit digital, policia shtetit nga një pareroi deri para pak kohë në digitalizim, dikur është, si që ishe dikur, është tashmë shkëtyrë në bishtin e fundit të kavallit sotë.